Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian nuk kanë caktuar një datë për hapjen e negociatave mes Shqipërisë dhe BE-s. Ministri i jashtëm Slovak Lajçak tha në fund të takimit se për një vendim të tillë do të ndiqen me vëmendje zhvillimet në Shqipëri dhe do të priten prova që faktojnë se në vend ka patur progres. Lajçak u ndal veçanërisht tek reforma në drejtësi, duke theksuar se me rëndësi është fakti se Shqipëria ka punuar në prioritetin kryesor, që është miratimi legjislacionit kritik për drejtësinë dhe shtetin ligjor. I believe there is no reason for Albania and its citizens to be disappointed. Nuk mendoj se ka arsye që Shqipëria dhe qytetarët e saj të jenë të zhgënjur, sepse në fillim të presidencës tonë ne e pam hapjen e negociatave më shumë si një dëshirë sesa një qëllim realist, sepse kishte shumë të panjohura përpara. Ajo që është me rëndësi është fakti se Shqipëria ka punuar në prioritetin kryesor, që është miratimi i legjislacionit kritik për drejtësinë dhe shtetin ligjor. Ajo që duhet të bëhet tani është zbatimi. Nuk është i nevojshëm që të presim një raport të ardhshëm që do të dalë në pranverë 2018, por ka një angazhim të qartë të komisionit që të raportojmë për Shqipërinë, sapo vendi të ketë rezultat të prekshëm. Mendoj se ky është një rezultat i qartë. Mendoj se Shqipëria mund të jetë e kënaqur me këtë. I pyetur nëse zgjedhjet janë marrë në konsiderat për negociatat, Lajçak u shpreh se prioriteti kryesor është zbatimi i plot i legjislacionit dhe e dyta, respektimi i vlerave europiane, duke përfshirë dhe zgjedhjet. My interpretation of the council conclusion. Interpretimi i konkluzionit të BE-s është se Bashkimi Evropian dhe Komisioni do të ndjekin nga afër zhvillimet në Shqipëri. Prioriteti kryesor është zbatimi i plot i legjislacionit dhe e dyta është respektimi i vlerave europiane duke përfshirë edhe zgjedhjet e ndershme. Për mua personalisht i rëndësishëm në këtë konkluzion është fleksibiliteti. Pra ne nuk kemi pengje të kalendarit, por do të flasim për progresin e Shqipërisë në çdo moment, nëse shikojmë se ka fakte dhe prova për këtë progres. Çdo ankesë kushtetuese meriton një shqyrtim të paanshëm juridik në gjykatën kushtetuese. Por njëkohësisht çmojmë se në këtë rast gjykata duhet vendosë sa më shpejt. Duke besuar që gjykata kushtetuese do të vlerësojë me përgjegjshmëri të lartë opinionin e Komisionit Venecias, si autoriteti më i urtë i gjithë pranuar, ne do të ndjekim me vëmendje çdo hap të shqyrtimit të kësaj çështje, si dhe të zbatimit të reformës në tërësi, për të siguruar mbrojtjen e interesave të qytetarëve.